Shqiptari alkoolizuar i habit të gjithë në Itali. Pinte thuajse çdo nat pa paguar dhe madje kishte dhe kërkesa jashtë çdo logjike. Policia italiane ka vënë në pranga mbrëmjen e djeshme shqiptarin 32 vjeçar, i cili kreu aktet e dhunës në 27 janar të këtij viti. Policët kanë mundur të mbledhin një sër dëshmish kundër shqiptarit nga persona që e frekuentonin shpesh lokalin. I riu 32 vjeçar jo vetëm që bëhej tap në lokal pa paguar asnjë pije, por një ditë i kishte kërkuar pronarit të lokalit që t'i jepte 5000 euro në këmbim të ruajtjes së qetësisë. Situata ishte bërë aq e padurueshme saqë pronari u detyrua të therrasë policinë për të qetësuar një herë mirë shqiptarin.